personalidad de las misiones mazana, weblimdalia viedole politica equinus, sesoni y asambles comdale poblore, toda habet se spedi, profache suecid a poblitanga egitha quina, venga de gisa fujat aedes, toda foxohen reflectimi e opinionis publica, ve discutimi e chustive me interes comdale. Si el mal interpretado de opinión pública, suelto todo el Flasburg de Dem. No se desironi de balasroni mendimet de sugerimet duaya, bal por bal. Ni nunca monurlas múltiples estados me llano zulas a interpretado de la asamblea comptable populare. De bicat a conducted legislativo no baz arrest nash. Adoyan ni plataforma por interpretado de no baz, por de comunicuar la me voduesit. Ku adamang da join opinionet de zolat evo duesve nga nye distanza zero. Fe den dik moin na manur efektive na stedin e problem meve da yedesis se nirzve. Aktualist asamblet populore na da jitha nivellet gan kliwala mushumse duchene nizet mi bika lizeye fe zula debdedesh. Duke kliwala ni platform bune bolo debdedet che da kliwena de durat e dure. Tu kan buluar si zonas urbane ede ado orwale. Bikat elizi es yana de vandosura kriesisht norluga, chudete, fushatora elage. Te disa yana de duar ede no vandes ebunas, abo vandabanimes edepdedove. Tu kan ebol modelech de bol depdedet de dojoin ebasuroin, mandimet de sugerimes enirzve por mes formale de drushime. Na de nieden koho mushum se bez mi e bez shin de bi kao kontakti legislative na baza jan kliwal na bar kine. Na por miez bi kao ve de diela, komitetes e por hershme de asambles populore de gisa nivele ve gorgoin opinione de sugerime nga publiku, por projekt lijet de planes legislative de arsshme. Zerlat e njerëzve mëng dhe dëlans majtohën të lepë të lejtë në organi më të lartë ligjivonës e të këthehën në ligji. Përveç kësaj ka shumë platforma në internet që në lejojnë të flasim për jetën tonë. Për shembul, coma e plidjes në internet i lejon të pëtetët e asambles komptare populore të ndërveprojnë me poturuesit e internetit nga afo, për mes të lansmejtimeve të telepërtrejta, dhe tu përgjigjen pjedjeve të banorove. Cyre e të pëtetëve në internet mblez opinioni publik në përmjes funksionit të bordit të mesajeve. Qoftë nëse janë çështje vetjake ose çështje lidhur me jetesë e njerëzve. Ato mund të transmetohen me një herë, dhe gjërat mund të përmirësohen dhe zgjedhin me këto metoda. Këto që thamë më sipër janë vetëm një mikrokozmos i realizimit nga Kina të demokracisë popullore në mbarë procesi. Në vendet të ndryshme ose në faza të ndryshme të zhvillimit historikë, format dhe qasjet ndaj demokracisë populore janë të ndryshme. Nëse keni ndonjë përvojë të veçantë, mund na e thoni te komentet.